Mirëmbrëma Blendi edhe për ty dhe gjithë shikues të emisionit të pasdites. Po ju them mirëmbrëma nga qyteti kulturës, nga Mitrovica, ku sot do të flasim për një shfaqje. Një herit është një komedi dhe është e para për këtë vit. Unë pranë vetes i kam dy të ftuar sot, e kam Fajgashin, i cili është regjisor i shfaqjes, dhe Tafil Pecën, i cili është drejtori i kulturës në Mitrovicë. Atëherë përshëndetje, faleminderit shumë për kohën. Zoti Fajk, po e nisi me ty, me na tregu pak më shumë, jeni regjisor i kësaj shfaqje, më na fol pak më shumë për shfaqjen, për çfarë shfaqje bëhet fjalë dhe kush janë aktorët të cilët luajnë atë. Faleminderit për vizitën që na keni bërë këtu në qytetin e Mitrovicës. Bëhet fjalë për shfaqjen Në Përndryme. Autori i tekstit është Rahim Sadiku. Është një komedi, siç e prezantuat edhe ju, fillon në sezonin, domethënë ky vit, viti 2021 është kjo premiera e parë. Unë mendoj që komedia është tani më e mirë për me filluar sepse në këtë situatë me Covid dhe me të gjitha këto probleme që i kemi, po mendoj që për publikun më e mirë është komedia. Kemi nevojë të qeshim pakës. Do të fajë që sojnë të përgatit për këtë shfaqje dhe kush janë kosta aktorëve në të? Është një kohë baje gje konsiderume që kemi fillu me punu, pasi që kemi pas disa pauza për shkak të temperatura që ishin mjaftë e ulta, se që dini dhe vetë. Kosta aktorëve është ansambli rezident këtu i Mitrovicës, është një trupë e re që tash janë pranuar tashmë në shumicën e teatrove të Kosovës. Është një kohë që përfshin profile të ndryshme të aktorëve, nga aktorë të gjeneratës së parë e deri ata që para pak viteve kanë diplomën në Fakultetin e Arteve në Prishtinë. Sa e patë të vështirë me realizu këtë shfaqje dhe në orën 19:00 do të fillojë shfaqja, pse duhet publiku marrë dhe me pak këtë shfaqje? Unë mendoj që publiku duhet të vitë shohë edhe shfaqjet e tjera, jo vetëm këtë shfaqje. Unë mendoj që është një komedi e pranueshme për publikun, një komedi shumë e lezetshme, e cila paraqet aktualitetin tonë në Kosovë këtu, dhe për të mos e zbuluar më shumë me detale të tjera, si të them ashtu mesazhin e kësaj shfaqje, kryesisht bëhet fjalë për një familje të korruptuar, një çift me rrethën e tyre të cilët bëjnë çmos për të arritur deri te një pozitë në udhëheqësi. Mirë, Zoti Fajk, ne bashkë me juve po ju bëjmë thirrje gjithë publikut që në orën 19:00 këtu në teatrin e qytetit vinë dhe ta shohin këtë shfaqje. Faleminderit shumë ty për gjitha këto informata që na dha. Ju faleminderit shumë, ishte kënaqësi dhe ju mirpresim në shfaqjen sonte që fillon në orën 19:00 këtu në Mitrovicë. Faleminderit shumë. Atëherë në anën time të majtë kam edhe drejtorin e kulturës Zoti Tafil Peci, ku do të flasim në përgjithësi për projektet kulturore në këtë qytet. Zoti Tafil, faleminderit shumë për kohën. E para, faleminderit edhe për juve, nuk është hera e parë domthonjë që ju vizitoni Mitrovicën nëse i përcjellni aktivitetet kulturore. Në përgjithësi, thuja që disa herë keni qenë në vazhdimsi në përcjellje të aktiviteteve kulturore të cilat ndodhin në qytetin tonë. Po, Zoti Tafil, do doja të nisja, pse kaq vonë me qenë shfaqja e parë këtu në këtë teatër? Është muaj i tretë, godi fundi muaj i tretë këtij viti. Po me gjithat nuk është vonë, pra po thonë se nuk është vonë, që do shohë gjithë të të adinë se kanë qenë problemet me pandemin Covid, po ashtu kanë qenë problemet edhe me buxhetin, me alokimin e buxhetit. Ju e dini se ndër një kemi për momentin një qeveri, po më nëjë halos kemi një qeveri e cila është duke kryer punën, është në funksion, po si e tilë teatri ka pas disa premjera, ka pas në Gjirlandë dhe në Prizren, po më në i reprizën, ndërsa kjo është premiera e parë për këtë vit. Nuk është vonë, se zakonisht kryesisht nga qershori fillojnë me premiera dhe repriza. Po të e po konsolidimin e teatrit, qoftë nga stafi aktorëve dhe nga stafi profesional jetën, dhe mund, ne kemi mendu që këtë vit të fillojnë pak maherët. Po e përsëri se në vitet tjera gjithmonë kemi fillu nga qershori. Drejtore, më mirë vonë se kur, apo? Jo, pra po thëmë se nuk po du me arsëtu, po nuk është vonë. Unë besoj që ndoshta për qytetet partë jemi ne që kemi dalë sot me premierë, dhe thash që në qytetet tjera kemi dalë me repriza dhe shfaqeve tjera. Kështu që nuk e besoj që është vonë, se jemi ndër të partë, pra po thëmë, për qyteteve që kemi dalë me premierë, që sot dalë me premierë. Pak shako, drejtore, ndalimi pak tek përkraja që ju bën Komuna Mitrovicës tyre shfaqeve në teatrin e qytetit Mitrovicës. Cila është gjendja e këtij teatri dhe sa po përkrahet nga Komuna Mitrovicës? Them drejtën, teatri i qytetit Mitrovicës funksionon shumë mirë dhe po ashtu ka një pjesë bagje të mirë të buxhetit. Vetëm në subvencioni ka dikon rreth 60 euro që më nënkupton pa asnjë telosh teatri i qytetit mund të zhvillojë mbrana një vitit 4 deri në 5 premiera, e tu i pa edhe reprizat e këtyre, do të thonë se çdo javë mund të ketë shfaqje në teatrin e qytetit. Po ashtu edhe me paga nuk jemi kesh, po besoj që vendi dhe ambienti ku zhvillon aktivitetet e teatrit të qytetit është një ambient
lirësh mund të them një ndër vendet më të mira ndoshta në rajonin të ne, sidomos në Kosovë. Kështu që edhe përkroja nga komuna nuk mungon. Pra, kësaj herë nuk kanë arsye teatrit, sidomos teatri Mitrovicës nuk ka arsye që të mos të ketë shfaqje për shkak të buxhetit. Pra, buxhet kanë të mjaftueshëm, po besoj që është kur them të mjaftueshëm, besoj që është mirë. Po, një lajm shumë i mirë drejtuar për gjithë këtë trupën e teatrit të qytetit Mitrovicës. Do mund dal pak edhe tek Risi që do të kemi këtë vit, cila do të jenë projekte të radhës gjatë këtij viti që do ta përcjellin kulturën e Mitrovicës. Krizë marët prej situatës, dhe mund prej situatës të pandemisë COVID-19. Ne nuk mund të thojme, vitën e kalumë kanë qenë disa projekte të cilat i kemi anëlu, e kryesisht nuk i kemi ndalu ato të cilat kanë pas pak publik. Ndërsa, pjesa me madhe cila ka pas publik, ne i kemi ndalu. E kështu që, po besoj që gjithë festivali ose festivali i rokët do të jetë një prej prioritetet në këtë vetë, po është festivali komedisë, kolonia e piktorëve, shmimi kadri-kadriju, bienalia grafikës, gjithë ato janë prioritetet në programin e drejtërisë për kulturë. Po prapë se prapë thëmi gjithë shka mbetet në dorën e institutit komtar të shëndetësit publikit të cilat na masa dhe të mirë. Ashtu edhe sëtë neve do t'ju rekomendohë masa, pra të jetë një masë jo shumë e madhe e salët, dhe dikon rrëth 20-30%, nërsa pjesa tjetër, po besojmë që prapë nesër do t'jetë repriza, ku pjesa tjetër të cilat nuk ka mundësi se të hynë në shfaqje, ta përcjell nesër. Okay, drejtore, faleminderit shumë për gjitha informatat që na dhe dhe që çdo herë i gatë shumë me qenë pjesë e intervistës. Faleminderit të briu. Atëherë Blendi, kaq nga kjo lidhje direkte, gjithë ata të cilët dëshirojnë me pak të shfaqen, një herit një komedi shumë interesante, me një tematik shumë interesante, mund të vinë këtu në teatrin e qytetit të Mitrovicës, me fillim nga ora 19:00, do të jepet edhe shfaqja e parë për këtë vit. Hyrja do të jetë 2 euro për të gjithë publikun, përveç studentëve ku do të jetë 1 euro, një shumë simbolike. Atëherë Blendi, ne do të shihemi sërish gjatë kësaj jave për t'ju sjell edhe aktivitete të ndryshme nga kryeqyteti dhe pse jo qytetet e tjera. Faleminderit shumë Vlor për këtë lidhje të drejtë për drejtë nga qyteti i kulturës, që thati nga qyteti i Mitrovicës, edhe për këto detaje të shfaqjes nëpër ndërrime.